Dhja bregdetare e plazhit të Durrësit është populluar në të gjithë sipërfaqen e saj këtë fundjavë. Qindra pushues të ardhur nga kryeqyteti, rrethe të ndryshme të vendit, por edhe nga trevat shqipëfolëse si Kosova e Maqedonia, e kanë populluar plazhin publik të Durrësit përgjatë gjithë ditës. Për ta, ky det mbetet një ndër destinacionet më të preferuara për të kaluar pushimet verore. Bregdeti i Durrësit është një nga më të frekuentuarit në vend dhe pritet që me nisjen e sezonit turistik, një numër shumë i lartë pushuesish ditor dhe sezonal të stacionohen për të pushuar. Sa ditë të shëndronë? Edhe sot, dhe dikur. Koha e mirë? Mirë është shumë bukur. Pritja është e mirë. Na jemë të knaqën të ashtë takshim, ma kërdim për zëtë. Por pushues të ndryshëm kanë edhe pak kënaqësi në prag të çeljes së sezonit turistik veror. Ata shprehen se mungesa e hapësirave publike do të vazhdojë të jetë përsëri problem i madh për gjatë bregdetit. Zakonisht vim të premtë, të shtunë, të diel. E vim çdo javë. Ne ti kemi edhe shtëpinë këtu dhe kemi një Tirana. Si ko është e mirë. Si ambient, ju e dini edhe kënë si Shqipëri kemi ambiente shumë të bukura. Po nëse e merrni për infrastrukturë, jemi jashtë zakonisht të zhgënjyer. Ja shikoni dhe pasërtin, lënë shumë për dëshëruar. Lënë shumë për dëshëruar. Një kjo, e dyta, që ne kemi vrejtje shumë të mëdha. Pavarësisht se ne kemi edhe banesat këtu, tonët, nuk e vënë ku të bësh plazh. I kanë zënë deri në rrëz në buz të detit me çadra. Çadra. Një tmerr i vërtet. Nuk ka plazh publik. Pra nuk ka plazh. Pra ato që edhe nuk kanë para të një çadër, për 4.000 lek, 5.000 lek, shkon në sezonin e plajët e verës. E ku të gjenë parat njës të shkerë? Pra ndaj qeveria do të vej me dhe mos dorë, ose pushteti lokal, që kras këtyre që jetë me qera nga 200-300 çadra për një lokal, a i ka lokal, nuk kam shpinë lartë, dhe mu më takon një vënd ku të dhe çadën time. Pra të leje dhe vënd e publike. Shumica e pushuesve edhe këtë vit pritet të mbërin nga Kosova, ndërsa pjesa tjetër janë emigrantët shqiptar që jetojnë e punojnë jashtë vendet që zgjedhin të kalojnë pushimet verore në bregdetin shqiptar.